Gjatë dy dekadave të fundit, Kodërvila, dikur krenaria e Dursakëve dhe jo vetëm, ka përjetuar në kurriz të saj një masakër të vërtet ekologjike. Veç shkatërrimit të mira pemëve, këtu po depozitohen vit pas viti mbeturina nga më të ndryshmet urbane e deri te Kinertit. Dikur quhej kurora e gjelbër ose mushkërie e qytetit, ndërsa sot ky territor ka degraduar në një grumbull mbeturinash të çdo lloji. Bëhet fjalë për lagjin numër 1 të Durrësit, pjesa e lartë e së cilës që shtrihet pranë vilës mbretërore, është pushtuar nga mbeturinat. Qytetarët shprehen se sikur të mos mjaftonin plerat dhe mbeturinat urbane, tashmë këtu po grumbullohen edhe mbeturinat inerte që gërryen nga kantieri i hapur për rrugën e re të Kodërvilës. Investim ky i bashkisë së Durrësit është shumë dimensional faj për një realitet të tillë, duke nisur që nga ndërgjegje e munguar qytetare për të hedhur pa kujdes mbetjet urbane, tek mos vendosja e koshave nga ana e pushtetit vendor, e deri tek lejmi për të mbushur këtë territor me mbeturina inerte. Gjë plenasht, nuk ka rregull fare. Qyteti i Durrësit lëngon nga mbeturinat inerte të shumë aksioneve të policisë ndërtimore apo të investimeve të mëparshme publike të kryera në vite, të cilat asnjëherë nuk janë zhvendosur. Tashmë ky mal i ri inertesh është duke u krijuar mbi sipërfaqen e gjelbër të Kodërvilës, duke dëmtuar kështu imazhin e një qyteti pikërisht në pjesën më të bukur të tij.